Pyetja e fundit është për agjencinë CNews për gazetarin Harold Hyman. I'll have to leave before your full answer. Do të më duhet të largohem pas këtij pyetje, sepse kam fund. Do të më duhet të largohem për 5 minuta. Dhe nuk do të doja të isha i pasjellshëm, të mos dëgjoja përgjigjen, sepse kam një jetë. Po mund të largohesh tani, ta dërgoj me WhatsApp përgjigjen.